pa asnjë dokument me fuqi ligjore. Pa respektuar asnjë procedur, krijohen situata si këto që po shikoni, të cilat për komunitetin e Himarës janë të papranueshme. Asnjë fakt i kryer nga politikat e Zotit Ramës nuk do të pranohet. Zoti Rama duhet që ta marri vesh një herë mirë se Himara, që u ka rezistuar shekujve me identitetin dhe idealet e veta, nuk do të mund të mposhtet nga perversitetet ligjore i dhe institucionale aventureske të Zotit Rama. Jemi të gjithë këtu, do vazhdojmë të jemi të gjithë këtu sot dhe deri sa të fitoj dhe të triumfoj e drejta. Zotërinë që kini, si të IKMT-s, ashtu edhe të organeve të rendit, operojnë me shkresa. Njera të datës 22/2/2017 dhe forcat e rendit me një shkres që është kërkuar mbështetja tyre për datën 23 tetor. Vetë mund të konstatoni se gjithë kjo histori është në shërbim të interesave shumë të dyshimta të kryeministrit Rama.